Altin Rexha, 40 vjeç, babaj dy fëmijëve, prej shumë vitesh jetonte në qytetin e Kavajës. Me babajn me origjinë nga Kuksi dhe nënën nga Kavaja, familja Rexha, Altini së bashku me vëllezrit dhe motrat, ishte zhvendosur pas viteve 90 nga Kuksi në lustë të madh të Kavajës, dhe së fundmi, prej pak vitesh, Altini kishte vendosur së bashku me bashortën dhe dy fëmijët të jetonin në qytetin e Kavajës, ku kishin bler dhe shtëpinë e tyre të re. Armand Gosa, 40 vjeç, i lindur dhe rritur në Kavaj, me origjinë nga babai nga Zhabjaku i Durrësit dhe me nënën nga Kavaja, jetonte në lagjen numër 1 me babain dhe vëllain, i cili kohët e fundit kishte emigruar në Itali. Pas ditën e 29 Marsit, Altin Rexha, babai i dy fëmijëve, një vajze dhe një djali, rreth orës 18:20 minuta, kishte dalë nga shtëpia së bashku me djalin e mitur dhe kishte vajtur në supermarket për të bler biskota dhe çokolata për dy fëmijët e tij. Pa patur asnjë lidhje me lagjen dhe zonën ku banonte Altin Rexha, Armand Gosa mbërri në zonë me biçikletë dhe i zë prit pak metra larg shtëpisë Altin Rexhës, duke i dalë përpara me biçikletë dhe nis ta ofendoj. Në këtë vend, rreth orës 18:32 minuta të datës 29 mars të vitit 2023, ndodhi vrasja e dyfishtë në qytetin e Kavajës, një ngjarje shumë e rëndë e cila na tregoi edhe një herë se si diskriminimi krahinor mund t'i marrë jetën një njeriu. Siç duket edhe nga kamerat e sigurisë të një lokali të zonës që kanë filmuar këtë moment, duket Armand Gosa që i pret rrugën Altin Rexhës dhe një stafyi. Në këto pamje shfaqet Altin Rexha që mban djalin për dorë në krahun e majt, së bashku me qesen me gjërat e blera në market. Me një herë Armand Gosa kthehet dhe parkon biçikletën dhe niset drejt Rexhës. Ky fundit nxjerr nga brezi pistoletën dhe e mbush, ndërsa djali i mitur tenton ta mbajë atin për dorë dhe ndihet i friksuar nga kërcënimet e Gosës. 40 vjeçari Gosa i afrohet dhe fillon ta kërcënojë dhe pozicionohet për sulm. Rexha, sipas dëshmitarëve, i kërkon shpjegime se pse i del përpara me fëmijën dhe i ka kërkuar që ta çojë djalin në shtëpi dhe më pas të rikthehet për t'u sqaruar. Armand Gosa fut dorën e djathtë në pjesën e xhubit sportiv, aty ku kishte edhe thikën dhe i afrohet kërcënueshëm. Në këtë moment, një qytetar i zonës afrohet për t'i ndarë, por Gosa nuk tërhiqet. Pak sekonda më vonë një qytetar tjetër afrohet dhe së bashku me qytetarin e parë afrohen të dy në drejtim të Altin Rexhës. Dhe vetëm pak më vonë, njëri prej tyre kujtohet dhe rikthehet nga Gosa, që tashmë ka nxjerrë dhe thikën, duke i thënë që të largohet. Një makinë që kalon aty pranë rrezikon të marrë përpara fëmijën. Armand Gosa nuk ndalon dhe dhunshëm i heq dorën qytetarit që kishte ndërhyrë për ta ndarë dhe afrohet sërish drejt Altin Rexhës, që tashmë po largohej së bashku me djalin. Në këtë moment nuk ka më fush pamje të kamerave të sigurisë, por ajo që rrëfejnë banorët është insistimi i Armand Gosës për të shkuar së bashku me Altin Rexhën dhe të birin drejt shtëpisë të tyre. Siç rrëfejnë banorët, pak sekonda më pas, Altin Rexha merr djalin në krah dhe tenton të largohet sërish, por nga mbrapa me pabesi, Armand Gosa e godet me njëherë me 6 thika në shpinë. Thika në një moment ka kapur në krahun e djathtë dhe djalin e mitur të Rexhës,
duke i shkaktuar atij plagë në krah. Siç rrëfejnë banorët, Altin Rexha ka lëshuar djalin dhe i është kundër përgjigjur duke e goditur me 4 plumba në bar gosën. Me gjithë plumbat e marra, Armand Gosa i është afruar dhe e ka goditur dhe 4 herë të tjera në pjesën e kraharorit. Policia raportoi më vonë se dy personat e përfshirë në ngjarje humbën jetën në spital si pasojë plagëve të marrë. Djali të mitur të Altin Rexhës ju dha më pas ndihma në spitalin e Kavajës dhe në krahun e djathtë të tij vihen re 4 çepje si pasojë e dëmtimeve të marrë. Një ngjarje shumë e rëndë e cila ka nisur verën e vitit 2022 në një prej lokaleve të Kavajës, aty ku Edmond Gosa e ka fyer duke thënë çfarë doni ju malokët këtu dhe e ka goditur me shishe, birre dhe e ka përndjekur her pas here tjetër për t'u konfliktuar dhe një histori e cila përfundoi me dy viktima pasi dhe Altin Rexha dhe Edmond Gosa humbën jetën pak minuta më vonë në spital.